Jetëndërimi I apostull dhe ungjillori Ioan Theologut. Shën Ioani vinte nga një familje varfër e Betsaidës, ishte biri I Zebedeut, peshkatar dhe I Salomes, bijës I Josifit, të fejuarit të yllindëses. Në fakt, Josifi pati nga martesa e tij e parë 4 djem, Jakovin, Joseun, Judën dhe Simeonin, dhe 3 bija, Esterin, Martën dhe Salomen. Prandaj sipas botës, Zoti Jesu Krisht ishte ungji I Shën Ioan Theologut, me që mund të quhet gjysmë vllai I nënës së tij Salome. Ioani ndihmonte të atin Zebedeun në peshkim bashkë me vllain e tij Jakovin, kur Zoti thirri ta ndiqnin dhe të bëheshin peshkatar njerëzish. Ai la çdo gjë në arë për të pasur mësimin qellor. E donte kaq shumë pastërtinë dhe asketizmin, më shumë se gjithë dishepujt e tjerë, sa u bë denj për titullin I virgjër. Dhe dashuria për Krishtin ishte e zjarrt, sjellja e shkëlqyer sa midis të gjithëve, u bë dishepulli shumë I dashur. Afërsia me Krishtin ishte po aq e madhe, ndaj ishte edhe një nga të 3 dishepujt që u ngjit me të në malin Thavor për të soditur hyjninë e fjalës së tërë shkëlqyer në trupin e tij dhe për të dëgjuar zërin prej qiellit. Ky është biri im I dashur që e pëlqeva, atë dëgjoni. Atë zgjodhi mësuesi për të ulur pranë tij dhe për t'i rënë krahëror gjatë darkës mistike. Kur Krishti ra në duart e judejve, Ioani e ndoqi deri në oborin e kryepriftit. Kur Zotin e kryqëzuan, ai qëndroi vetëm me lindëse në këmbët e kryqit. Dhe atëherë Krishti tha këto fjalë: "Grua, ja yt bir." Pastaj I thotë Ioanit: "Ja jotëm." Dhe që atëherë dishepulli virgjër e mori virgjëreshën në shtëpinë e vet. Kur u dha lajmi I ngjalljes, Ioani I doli përpara Petros, duke vrapuar te varri. Ai hyri I pari dhe pa pëlhurat që preheshin në varr. E pa Krishtin pas ngjalljes dhe me dishepujt e tjerë, morën prej tij misionin të shkonin e të predikonin në mbar botën lajmin e mirë, kur hukati mbi ta dhe u dha dhuratën e Shpirtit të Shenjtë në formë flakësh zjarri në ditën e Pentikostis. Ai mbeti I fundit në Jeruzalem, bashkë me yllindëses Mari, për t'i shërbyer asaj deri në fjetjen e saj. Kur do të ndaheshin për të predikuar në tërë krajinat e botës, apostujt hodhën short. Ioanit I ra ungjillizimi Azisë së vogël, e cila në atë kohë ishte mbushur nga idhujtarit dhe ishte dorëzuar në gabimet e paganëve. Kjo e fundit e idhëroi pa mas Ioanin, I cili duke qenë njeri, ende nuk e kishte vënë shpresën e tij te fuqia e pamposhtur e Perëndisë. Për ta pastruar këtë dobësi njerëzore, Perëndia I bëri të njohur se duhet t'i nënshtrojë provës së stuhisë dhe tërbimit të dallgëve për 4 ditë, para se të arrinte në destinacion. Përgjatë fortunës, nxënësi I Ioanit Prohori u rrëmbye nga dallgët dhe u gjen në brigjet e Seleucisë. Atje u akuzua për magji nga banorët e qytetit dhe si I dyshuar për grabitin e parasë anijes që u mbyt. Ju deshta arratisej dhe arriti për 40 ditë në një qytet Azisë së vogël me emrin Marmariot, ku gjeti edhe mësuesin e tij, të cilin dallgët e kishin lënë po aty. Nga ky qytet u kthye në Efes, ku ra në duart e një gruaje me emrin Romana, e fejuara e guvernatorit Privatus. Ajo I detyroi të shërbenin në kushte njerëzore në një banjë që I përkiste asaj, ku strehoi një demon. Atje kishin zakon që 3 herë në vit të idhnin një djalë apo një vajzë të re si fli për demonin. Teksa punonin që prej 3 muajsh, demoni kapi një farë domnus I afërt I Romanës dhe e mbyti në banjë. I shtyr prej padrones së tij, e cila e konsideronte shenjti si magjistar, Ioani e ngjalli me anë të lutjes. Duke përfituar nga admirimi që ngjalli te Romana dhe te të afërmit e saj, ai I katekizoi, I pagëzoi dhe dëboi demonin me lutje. Efesianët kishin devocion për perëndeshën Artemis dhe në mënyrë periodike I celebronin festa të mëdha për ta nderuar. Njëherë gjatë këtyre festave, Ioani u ngjit mbi kodrën ku lartësohej statuja e madhe e Artemisit për të folur para turmës. Kur paganët e panu tërbuan dhe qelluan me gur. Por me irin e Perëndisë, asnjë nga gurët nuk e preku shenjtin. Të gjithë ranë mbi statujën, e cila u bë copë nga vetë adhuruesit e saj. Të shurdhër për këto shenja të Perëndisë dhe për fjalimet e Shën Ioanit, ata donin ta vrisin me gur. Por gurët u kthyen mbrapsht dhe me lutjen e apostullit, toka u drodh pa pandehur dhe gëlltiti më shumë se 200 mes tyre. Të tjerët erdhën më në fund në vete,
e lutën shenjtorin të ndërmjetonte që të gjenin mëshirë ata që vdiqën. Kur shën Ioani ndërmjetoi për ata, atëherë dolën tërë të gëlltiturit prej tokës, e nderuan shenjtin dhe u pagëzuan. Me shtimin e mrekullive të Ioanit dhe me kthimin tek Zoti Krisht, djalli që banonte në tempullin Artemisit mori pamjen e një oficeri perandorak, i cili vajtonte se i kishin shpëtuar 2 magët me pushtet të jashtëzakonshëm dhe premtonte shpërblim të madh për ata që do t'i gjenin që t'i dënonte me vdekje. Duke pasur syrin e mendjes të ndriçuar prej shpirtit të shenjtë, Ioani e kuptoi dredhinë e demonit. I fortë në fuqinë e Perëndis, u dha vetë te paganët i shoqëruar nga prohori. I kapën dhe i troqën zvarë deri në tempullin e Artemisës. Atje Ioani i lut Perëndis që të shkatrojë tempulli pa cënuar asnjë jetë njeriu. Sa u tha lutja, kulti pagan ra dhe Ioani dëboi vetëm me një fjalë demonin që banonte atje për 249 vjet. Dhe shumë pagan të befasuar nga ngjarja besuan tek Zoti Krisht. Fama e Ioanit arriti deri te perandori Dometian, i cili dërgoi ta kapnin shenjtin. Kur e mori në pyetje, ai konstatoi se siguria që kishte shenjtori te Krishti ishte me forcë se tërë fuqitë toksore, e atëherë vendosi ta internonte në ishullin Patmos, duke menduar se kështu do të ulte ndikimin e tij. Gjatë udhëtimit të tij, Ioani i shoqëruar nga prohori tregoi dashamirësinë e Perëndis ndaj njerëzve, shëroi nga dizanteria ushtarët e eskortës. Me të mbërritur në Patmos, ai shëroi Apolonidin nga një frymë e papastër, të birin e një Mironi, aristokrati i ishullit. Fal kësaj mrekullie dhe fjalës së shenjtit, e tërë shtëpia e tij besoi në Krishtin dhe u pagëzua. Më vonë u pagëzua gjithashtu edhe guvernatori i ishullit. Gjatë qëndrimit në Patmos, Ioani mori një letër nga episkopi i Athinës Dionis Areopagiti, i cili atëherë ishte në moshën 99 vjeçare. Ndër të tjera lavdërime, ai e quante diell të ungjillit dhe profetizonte çlirimin e tij të afërt. Në fakt, kur Trajani erdhi në fronin e Veronit në vitin 98, e thiri Ioanin në Efes. Kjo shkaktoi dhimbje të madhe te banorët e Patmosit, të cilët nuk donin që ai të largohej prej tyre. Duke mos dashur të lindte jetim dhe duke i siguruar me shenjë hyjnore, u ngjit në mal bashkë me prohorin dhe i drejtoi tek Perëndia tërë fuqitë e shpirtit të tij. Papritur rufedheve të tima të frikshme çanë në qiellin dhe thërmuan malin. I çoroditur prohori ra për tokë si i vdekur, ndërsa Ioani rinte i qetë në soditin e vet, sepse dashuria e përsosur e nxjerr jashtë frikën. Dëgjoi një zëbubullim të buçiste nga qielli i lartë. Në fillim ishte fjala, dhe fjala ishte me Perëndin, dhe fjala ishte Perëndi. Prohori shkroi këtë mesazh të shpëtimit që u zbulua Ioanit ashtu si dikur ligji i Mojsiut në malin Sina. Jo me vetëm për popullin e hebrejve, por për tërë anët e dheut. Ishte pikërisht në Patmos, kur një të diel ra në ekstaz dhe pa Krishtin i shfaqej me pamjen e një të riu, fytyra të cilit shkëlqente më shumë se dielli në shkëlqimin e tij. Duke siguruar, ai i tha Ioanit: "Mos u frikso, unë jam i pari dhe i fundit, dhe ai që rron, edhe që është i vdekur dhe ja tek jam i gjallë në jetë të jetëve. Amin. Edhe kam çelësat e hadhit dhe të vdekjes. Shkruaj ato që pe dhe ato që janë, edhe ato që do të bëhen pas këtyre." Pastaj ai zbuloi Apokalipsin në vizione madhështore se çdo të ndodh në fund të kohëve. Do të shtoheshin paullësitë, ardhja e Antikrishtit, betejë e tij kundër besnikëve dhe lufta e tij e fundit kundër Krishtit, i cili do ta hedhë përfundimisht një herë për gjithmonë në ferr djallin dhe ëngjëjt e tij. Ai soditi gjithashtu edhe tronditit e botës, konsumimin e gjithçkaje në zjarrin hyjnor dhe në fund triumfin e birit të njeriut, ngjalljen e të gjithëve dhe gjykimin e madh. Libri i Apokalipsit të Shën Ioanit është edhe libri i fundit i shkrimit të shenjtë, i cili përfundon me skenën sublime të ardhjes së Jeruzalemit qellor, të qytetit të shenjtë të përjetshëm, ku Perëndia do të banojë përgjithmonë me njerëzit, si dhëndri i bashkuar me nusen. I përsosur në të gjitha pjesët e tij, ky qytet i ngjante ari të kulluar që shëmbëllente me kristalin. Edhe themelet e murit të qytetit ishin zbukuruar me lloj-lloj gurësh të çmuar. 12 portat ishin 12 margaritar. Edhe tempull nuk pash në të, raporton Shën Ioani, sepse tempulli i atij është Zoti, Perëndia i gjithë pushtetshëm dhe qengji. Edhe qyteti s'ka nevojë për diell as për hënë që të ndriçojnë në të, sepse lavdia e Perëndisë ndriti atë, edhe drita e tij është qengji. Pastaj si mbylli librin e zbulimeve hyjnore,
apostulli i dashur, i cili u gjykua i denj të sodiste misteret e pakapshme, i ftoi besimtarët të prisin heshtje dhe lutje ardhjen e Zotit Isu Krisht. Apostulli jetoi në paqe ditët që i kishin mbetur nga jeta në Efes, duke i sjell Krishtit një numër të madh paganësh. Ishte 56 vjeç kur doli nga Jeruzalemi për të predikuar ungjillin. Për 9 vjet predikoi derisa e internuan. Ai kaloi 15 vjet në Patmos dhe jetoi dhe 26 vjet pas kthimit të tij, kështu që numri i viteve të tij ishte 105 vjet e 7 muaj. Kur u njoftua nga Perëndia për largimin nga kjo jetë, i porositi dishepujt e tij t'i japnin një grop në rër në formë kryqi. I puthi dhe i ngushëlloi të gjithë, u shtri në grop. Pastaj pas lamtumirës së fundit, ata e mbuluan deri në fyt dhe ja mbuluan fytyrën në çastin kur u ngrit dielli. Kur u kthye në qytet duke qarë, dishepujt e tjerë të shenjtit donin të shkonin në vendin ku e varrosën. Gërmuan vendin, por nuk gjetën gjë. Sipas traditës e etrëve të shenjtë të kishës son, Shën Joani është ngjallur dhe ngjitur në qiell, si kundër Ylindësja Mari, në përmbushje të fjalëve enigmatike të Zotit tonë Isu Krisht, kur ai u përgjigj apostull Petros që e kishte pyetur për Joanin: "Nëse dua të mbes ai derisa të vi unë, ti ç'ke?" Me këtë, ai nuk donte të thoshte se dishepulli i dashur nuk do të vdiste, por më tepër se për të ruaj një short i veçantë që e vinte më njan deri në ardhjen e tij. Amin.